Mi sugjej, zonja dhe zotri, vlezër dhe motra, të rinë dhe të reja të bashkisë Vorës. Me falinderit për pritjen sot këtu, në qytetin tuaj. Unë sapo përfundova takimin me disa supermarkete të vegjël, biznese të vogla, dyqanxhi, siç i themi në gjuhën e popullit, dhe qytetar në rrugën më mbrapa këtyre pallateve, për të ardhur këtu në këtë takim me ju për t'ju dhënë një mesazh të thjeshtë dhe të qartë për të gjithë që na ndjekin sot përmes ekranit, dhe natyrisht për gjithë secilin prej jush, për familjet tuaja, për miqtë tuaj. Ajo që konstatohet në Vorë, konstatohet në Tiranë, konstatohet Shkodër, Korçë, Durrës, Vlorë dhe kudo tjetër. Shqipëria është një krizë të thellë. Shqipëria është një krizë të thellë ekonomike. Mjafton të futesh në secilin prej këtyre dyqaneve dhe gjëja e parë që thonë është nuk ka xhiro. Pse? Sepse njerëzit nuk kanë lekë. Nuk kanë lekë, jo vetëm për të bler apo shpenzuar diçka. Si për shembull, dyqani i parë ku futa për një bateri apo për një fotokopje. Por nuk kanë lekë për të bler as konsumin minimal të përditshëm për veten e tyre. 1/10 shqiptar ushqehet vetëm një herë në ditë. Gjysma e familjeve shqiptare, gjysma e familjeve shqiptare jetojnë me 5000 lekë të vjetra në ditë. Ndërkohë, Edi Rama bredh nga Berlini te Sheikët e Arabisë Saudite dhe kthehet këtu vetëm për të nxjerrë gjuhën popullit në parlament. E paci e nxori gjuhën. Disa prej jush, shumë prej jush janë ndjerë të fyer. Apo jo. Disa tjerë e kanë tallur, ka thënë shikoj si bën si majmun, apo jo. Por nuk është ky thelbi. Nxjerrja e gjuhës është një shfaqje e shëmtuar në një njeriu që bëhet me një dhe vetëm një qëllim. Që të flasim për fytyrën e tij, për gjuhën e tij, për gestet e tij, për mungesën e tij të edukatës, kur në fakt duhet të flasim për dështimet e tij, për premtimin që nuk ka mbajtur, për vjedhjet e tij, për hajdutrinë e tij, si këtu te Unazare, pa kilometra që këtej, ku po vjedh 20 milion euro për 1 kilometër. Dhe mbi gjitha të flasim për skandalin e fundit, se skandalet s'kan fund këtu. Ditë për ditë ka nga një skandal, po për skandalin që i zbuloj zëri Amerikës. Atë ditë, atë ciklet kishte. Nuk donë të që të bëjë një diskutim dhe një balafaqim për skandalin që i zbuloj zëri Amerikës. Cili është ky skandal? Ky është skandali që tregon se Edi Rama nuk është kryeministri i shqiptarve, nuk është kryeministri juaj, nuk është kryeministri i votës lirë, por është kryeministri i oligarkëve, është kryeministri i kriminalëve, është kryeministri i hajdutëve, është kryeministri i gjusdakove, i niceve, i bajrave, i ndokave, pra është kryeministri i lumit. Prandaj dhe kjo është një qeveri e lumit, e cila i shërben vetëm hajdutërisë dhe pasurimit të një grushti njerëzish. Arsyeja kryesore pse jemi kështu, pse jemi në këtë gjendje, është sepse vendi nuk ka qeveri, po ka një band që pushtet nuk ka ardhur me vota, dhe për këtë arsye nuk ka asnjë arsye ti shërbej qytetarëve, sepse e din që nuk do ballafaqohet me ju. I bën esapet që edhe zgjedhjet e ardhshme prapë me banda e me krimin, do të marri e do të mbaj pushtetin. Zonja dhe zotri, unë kam ardhur sot këtu edhe për një mesazh tjetër. Një mesazh të qartë shpresë tek nesërmja që po vjen. Partia Demokratike bashkë me aleatët tanë perëndimor kanë shpalosur një plan dhe një program për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Ky plan ka mbështetjen e qytetarëve shqiptarë. Ky plan ka mbështetjen e partnerëve perëndimor. Dhe ky plan do të vijë zbatim që ditën tonë parë në qeveri, duke filluar me uljen që ditën e parë me 300 lekë çmimit të naftës dhe të benzinës, duke vazhduar me uljen e çmimit të energjisë për veprimtarinë prodhuese 30-40%, për biznesin e vogël jo më pak se 20% dhe për popullsinë e cila sot paguan çmimin e energjisë më të lartë në Ballkan, ndonëse energjia ju e dini prodhohet këtu në kaskadat e Shqipërisë me një çmim shumë më të ulët për shkak të keq administrimit dhe të vjedhjes. Doni një shembull? 100 milion euro fitim keshi. 4 milion e gjysmë ka fituar vetëm një ditë një kompani e lidhur me Edi Ramën. E ka blerë nga keshi energjinë, e ka shitur brenda 24 orëve 4 milion e gjysmë euro. E dini se janë 4 milion e gjysmë euro? Janë mjaftueshëm për të trefishuar pensionet dhe për të pesfishuar ndihmën ekonomike për gjithë pensionistët dhe për gjithë ndihmën ekonomike të bashkisë Vorës. I vjedh në një ditë
Edi Rama. Ne i kemi zgjidhjet? Ulja çmimit naftës, ulja çmimit energjisë, rritja e pensioneve cila do të stimuloj konsumin, një politik e cila do të ndihmoj punësimin dhe mirëqenien e shqiptarve. Prioriteti numër një i planit ton ekonomik është punësimi i shqiptarve, është mirëqenia e shqiptarve në veçanti, është punësimi brezit të ri, krijimi mundësive për punësim këtu në vendin e tyre, në qytetin e tyre, në shtëpitë e tyre dhe jo largimi me migracion. Ky plan ekonomik është plotësisht i zbatueshëm. Është realist. Ai zbatohet duke djegur një parim të thjesht dhe besoj që e kuptoni të gjithë. Deri më sot kemi një band që i merr shumicës dhe i jep pakicës. Nesër akti parë do të jetë që çdo qindar që oligarkët dhe Edi Rama ju ka vjedhur do t'ju konfiskojmë ku do t'i kenë pasuritë e tyre në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë dhe këto para do t'i kthehen qytetarëve shqiptar, do t'i kthehen me politikat tona të uljes taksave, të uljes çmimit naftës dhe energjisë, do t'i kthehen me investime publike që sot mungojnë dhe kanë katandisur infrastrukturën shëndetësore dhe arsimore, shërbimet sociale në ditën e tyre më të zezë. Por dua të jem i ndershëm dhe i sinqert me ju deri në fund. Kam ardhur të zotohem para jush se kemi këtë plan dhe kam vendosmërinë dhe ekipin për ta zbatuar këtë plan për ditës parë. Ja ku kam tu, antarët e ekipit, njerëz të shquar, profesionist, me integritet. Me gjithë të zeza që kanë ndodhur, normalisht në Europë do të kishte pasur dy përgjigje. Përgjigja parë do të kishte qenë vota që do ta kishte shkarkuar Edi Ramën, por kjo nuk ndodhi sepse e pa tek zëri Amerikës se çfarë ndodh me votën e shqiptarëve dhe ajo vetëm maja e icebergut është. Vetëm në një çështje, ku janë zbuluar vetëm disa minuta përgjim, nga mira orë përgjim, ka dalë se si në katër qarqe është manipulu vota, janë vjedh votat, janë vjedh mandatet e deputetëve. Imagjinoni se çfarë ka ndodhur në gjithë Shqipërinë. Imagjinoni sa mandate të vjedhura ka Edi Rama, me lekët e krimit, me lekët e korrupsionit, me oligarkin. Pra, procesi politik elektoral është bllokuar. Na thonë, miratoni kodin elektoral. I them miq të dashur, ju e kam thënë, ju e kam thënë edhe në anglisht, po sot po jo përsërisë në Shqip. Ç'pun keni me kodin? Po të zbatohet ky kod elektoral siç është. Po të zbatohet ky kod penal siç është. Sot, Vangjush Daku, Sajmir Tahiri, Taulan Balla, Damian Gjiknuri, dhe vetë Edi Rama duhet ishin para drejtësisë dhe para parekurave. Pra nuk është çështje kodi, nuk është çështje letrash, është çështje zbatimit ligjit. Ligji nuk zbatohet sepse prokuroria është mash e Edi Ramës, është mash e krimit në rrugë dhe e krimit në qeveri. Kriminalet nuk kapen, nuk ndeshkohen. Edhe kur kapen ja hedhin pa lagur. Qeveritarët jo. E psojnë vetëm njerëz të ndershëm, njerëz të pambrojtur. Ata që detyrohen për pukën e fëmijëve tyre. Ata që ngrihen kundër padrejtësive, ata i arrestojnë si kuksianët. Apo si gratë shtatzënat e Kunazare. Ky pra është sistemi i pa drejtë që ka ngritur Edi Rama këto 5 vite. Kjo nuk është qeveria juaj, ky nuk është parlamenti juaj, ky nuk është shteti juaj, ky është një shtet armik i intereseve çdo qytetari shqiptar. Kjo është një qeveri e shitur kokë këmbë tek bandat dhe tek oligarkia. Ndaj ka vetëm një rrugë, për cilën na duhet ndihma juaj. Për të zhbllokuar procesin politik. Për të ardhur tek ju me këtë ofertë, për t'ju mundësuar që ju të zgjidhni me votë qeverinë që meritoni dhe ta mbani përgjegjëse prapë me votë, duke u zotuar edhe një herë që do t'i bëjmë realitet planin që së bashku me partnerët perëndimor kemi për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza, ju thras që me 16 shkurt të presim nyjen gordiane në Tiranë, në sheshin qendror, në sheshin para kryeministrisë dhe dëshmorë të kombit, ju ftoj të gjithë atje së bashku të bëjmë atë që bën një popull që i bllokojnë dy rrugët e tjera për dalje nga kriza. Zgjedhje nuk ka, drejtësi nuk ka, sovrani mblidhet, sovrani i jep fund qeverisjes banditëve, i jep fund qeverisjes oligarkëve, mbaron me 16 shkurt, edhe formalisht. Se në gjitha senset e tjera ka mbaruar kjo qeverisje. Vetëm për qeverisur nuk qeverisin ma. Vjedhin, mashtrojnë, grabisin, por nuk qeverisin. Me 16 shkurt, nuk do të jetë një ditë e zakonshme proteste, asnjë protestë, si gjithë protestat. Do të jetë dita kur bashkimi më i madh i shqiptarëve, që nga dita e parë e pluralizmit, do t'i japi fund dhe do deklaroj fundin e qeverisë bandite të Edi Ramës. Kjo është ftesa që kam për ju.
Dhe unë do t'jem kraun tuaj njësoj si ju. Nuk do jetë ditë fjalimesh. Fjala vetme dhe zëri vetëm që do dëgjohet atë ditë, do jetë zëri juaj, zëri qytetarëve të përkëmbur, të harruar, të dhunuar, të gabitur e të vjedhur. Ndaj juftoj, si që jeni mbledhur sot këtu në këtë shesh, dhe shumë më shumë, jeni pjesë e protestës të 16 shkurtit për t'i hapur rrugë ndryshimit, duke nisur me 16 shkurt, letë jetë ajo dita pare ndryshimit. Dita kur merrni në dorë fatin tuaj. Nuk ka për të patur asnjë kompromis me të keqen. Nuk ka për të patur asnjë marrëveshje me Edi Ramën. Ai duhet dhe me vullnetin tuaj dhe bashkimin tuaj do të largohet një orë e më parë nga karrika që ka usurpuar. Nuk është kryeminist i shqiptarëve, është kryeminist i krimit e do të largohet bashkë me krimin. Zoti ju bekof ju dhe familjet tuaja, Zoti ju bekof Shqipërinë, të gjithë bashkë me 16 shkurt. Faleminderit.